Salut, eu sunt Amandoj și atal dhe për video në sëllshme është prej Omer Kingit. Fërndiri shumë në shkoman që ke komentu i pare, ke gjithë kumë dhe mundësin. Edhe më fërndë Amandoj, që ka kjo video? Kjo video është që kena lujt e futbol. Êshtë bërë një update i ri, mirë për s'ko, kjo video s'ka të bëhe kur gjo më update-in. A, nëse do një me vazhdu, a la më video e futbol plus që i ka në zërë do anime në e futbol, atëherë mundësish me kliku butonin like edhe butonin subscribe. Edhe komentoni po që se adoni, pse jo. Se jo, family, kena lujt modën kup, ose eventin kup, do me thonë që lujnë bashk, edhe unë me uvejqin të kanë dy lojtarë, me një ekip, a ato janë kanë tre kundërshtarë tonë, edhe a janë kanë kundërshtarë të lishtë, atë fort e merë një vesh në vazhdim. Shtu që më shpritoni shumë me bo like, me bo subscribe, edhe shirën e videon. Ok, më sa më lejnë, uri këti me videon, edhe ajde uvejqë. Shkajnë këto dresat e kuqebe, 3 vs 2, ha? Hec. Ooooo! As penal, as kur që hiq! Pa më më njerë, se e lumë vetë pas. A ma i pas të ka përmërsu grafikat ndo këta. Valoj po. Ajde mo. Ajde mo, ta kalëzoj se shka golli. Treba se dimë më samële, e ku në shkoq gollin. Smile to cash, smile to cash. Ok, skip celebration. Ti ja gjash me që s'ke, ha? Ja, ha? Ja është vijek. Ama dhe zbarë më gëzu se e hajnë. Ajde, mo shpejt! O, shka ki u! O, qëfar qënë, se ej, veç gollu ka dërët me dhonë. Ka pësë të kopë. Po, jo, se në kopë të qëtë. Shkoj hec. Bra. Shut qa ashtu, veç heke për gollë. Veç heke për gollë, se të dit me lujt. A i padonë të abonë asistë se në dhavë e gollë? Offside, aaaah. Jo është ka bune, po ti më zajebe. Ja, sa u bo update i ri, grafikat i kam bo super, a? Ja, valla, i kam përmërsu grafikat shumë. O, më lisë gacki. Ko ku qkoj se ham dhe e nal. Hajde. Shkoj që së në... E falë se i fukë. Po më skesh! Na e ta fitojmë.
15 minutes has been indicated. GG. Ok, njëma 0 me gullin e Handës. Që jemi pas të një jetë. Ski lejtar. Oh, veç ka ki u. Po më centro me atë matchup. Me atë shkallum pas shkur centro. Pas ta i këpi kallëve. Parë në janë, ato tre lojtarë janë, dhe vjem. Rëndo tre lojtarë dhe vështë të vejtë. The attendance for this match was 71,649. Të ku pasaj, të ku. Kiri, e hangë. Po dola se e po që si e kërka. Unë nga rënë mas, unë nga rënë me gullman, unë e kejt. Një asist e ki bo. Po dhënë ta bo në asistin e hupe vetë me gullin. 21, Frenkie de Jong. Number 6, Van Dijk. Coming on the field. Kull shifës bë dhe vjem. Jules Kunde. Number 3. Hajde. Heke. E, ke më më su këshirë. Në ative. Sa pak e rogë. O e nolë. Kitë mina. Jo, tre me njaj në të rujt. Vëgjë vetëm të rujt. Po, valla. Shire! Hajde pas, hajde. Çfarë i hup ti? Oh, ma i hup. 814-747. Në video është edhe kjo. Shihet kush ka më shumë pik. Ok, më mla më lej fat këtësisht e hupëm lojen edhe e pot se kush pak më shumë pik. Kush ka kalzu rezultate? Hajde e kalzoni jo, hajde. Ish pa i po pik në e futbol. Kalzoni jo se kush ka kalzu rezultat të mirë në e futbol.
A, që po ju presë shumë. Po normal që une valoj. Ma mirë se u vejzi këm luj. Edhe pse u vejzi ma bunë që të asist, edhe une ja bunë, një asist, ja servova. Mirë po, dëshme po të merë me dhe unë godë, nuk shkon veç. Tu me nusim Free Fire me kopet shumë të lavjen. O, këmë të më lejsh, përse që ka pëlqish kjo video. Falemderi që keni këshë video në dhe nëse do një futbal, e futbal me anim, atëherë like and subscribe, edhe shqimin e video në tjetër. Peace out.